Akorta, po Netanyahu nuk është shaku krasnishi, në sensin që të fuqisja ai, pra nuk është kaq e thjeshtë të arrestosh Netanyahu. Veç të tjera shtetet bashkuara dënuan shpallin e tij si person të pandehur dhe kjo mjafton për t'i dhënë një forcë edhe më të madhe atij në këtë territor amerikan patjetër me drejtsinë. Por ajo që të bën përshtypje dhe që themi drejtiku sqaron dhe situatën është shumë pak veta besuan që Izraeli u ka papritur sulmin e tetorit, sulmin e tetorit cilat në pak ditë bëjnë një vit. Por fakti është që në goditjet, edhe në goditjen klinike që ata bënë dhe goditur gati 3-4.000 ushtarë të Hezbollahut, tregon që ata prisnin ndoshta sulmi ishte pritur nga ana e Hezbollahut, nuk ishte pritur nga Hamasi. Sepse ato treguan në rastin e Hezbollahut, treguan që ishin shumë efektiv pasi goditën në mënyrë klinike 3-4.000 veta në pajisjet e tyre në telefonat, në walkie-talkit, në po ndodh diçka. Por Vran Nasrallahun, liderin e tyre, e bile i pat pamet, ishte gati 80 metra poshtë në tokë, ata e kishin gjetur me bombë. Në momentin kur palët në perëndim, bënin dhe vazhdojnë të bëjnë thirrje që pas ngjarjeve në Gaza dhe atyre 40.000 vrarëve që sapo i tham, dhe një shkatërimi i cili është i pa mas për atë pjesë. Sepse ground zero, po thuaj. Ground zero. Pra është komplet e rrafshuar si përfaqje. Dhe vrasjes të individëve të cilët shkonin edhe në ato që quheshin safe havens, domethënë ato në ato zonat Gazës të cilat deklaroheshin vetë nga ushtria izraelite si zona të sigurta. Pra në këtë situatë, kaq të shtyr sa i përket bilancit të luftës dhe bilancit të vrarëve dhe të viktimave, të gjitha moshave, të gjithë bënin thirrje i bënin thirrje Netanyahut që të ndalonte dhe të ulej dhe të kishte një marrëveshje. Madje u fol, ti e kujton, u fol shpesh për bisedime me ndërhyrjen e shteteve të pasura të gjirit persik, Katarit mbi të gjitha, dhe me diplomatë që shkonin e vinin, u mundua dhe Kina dhe Rusia të futet në këtë mes. Sa për është njoftuar, sa për është konfirmuar fakti që Netanyahu ka kërkuar para sulmit për lëmërimin e Izraelit kontaktonte me Putin për kërkuar një farë mënyrë, një farë ndërmjetësimi, po ndërkohë Irani thotë që jemi në gjendje lufte. Gjithashtu, ndërkohë kryeministri rus sapo ishte në Teheran. Në Teheran. Ndërkohë pak minuta më parë Shtetet e Bashkuara konfirmuan faktin që fillimisht e tha zoti Biden, presidenti Biden konfirmuan faktin që raketat amerikane janë përdorur për të shkatruar raketat që po shkojnë drejt Izraelit. Pra, kemi po jo raketat amerikane të lëshuara nga luftania amerikane. Pra, le të themi po thuaj se i direkt kemi dhe përfshirë në Shtetet Bashkuara në një konflikt, ose më saktë në një gjendje lufte, si që thot Teherani zyrtar. Pra, Teherani paralajmëron gjendje lufte me Izraelin dhe me vëndet që do të mështesin atë. Këtu pastaj flasim për një nivel tjetër. Gjendja flasim për një nivel tjetër të konfliktit. Situata në Amerikë është e ngrirë së gol, dhe ti e di shumë mirë që deri në 5 nëntor nuk ka asnjë zhvillim. I vetmi zhvillim që dha një sinjal çfarë do për njërin nga dy kandidatët ngarë ishte fakti që kur Netanyahu vizitoi Kongresin Amerikan, Kamala Harris nuk vajti dhe nuk asistoi. Dhe ky qesi thua është një mesazh që ajo dha ndaj tij. Një distancim nga qëndrimi i Biden. I qëndrimi i Bidenit dhe një mesazh i fortë për vetë Netanyahun. Por deri në 5 nëntor aty nuk ndodh asgjë sepse palët kanë frikë që nëse marrin krah këtej ose andej, mund të humbi vota sepse shumë votues amerikan që jetojnë atje janë me origjinë muslimane nga vendet arabe. Por nga ana tjetër, le ta themi edhe vetë Amerika ka një rol shumë influencues në jetën politike ekonomike amerikane. Patjetër. Megjithatë, BBC-a sapo e ka konfirmuar për lajmin që disa nga raketat e lëshuara nga Irani janë interceptuar nga Shtetet e Bashkuara. Flota amerikane sigurisht është në ngushtisën e Hormuzit, që është pika më afërt midis Gadishullit Arabik dhe Iranit, është një ngushtisë shpeshherë e ngarkuar dhe me konflikte dhe midis anijeve iraniane dhe atyre amerikane, është shumë nevralgjike dhe ndërkohë le të themi amerikanët janë shumë afër Iranit. Irani thotë jemi në gjendje lufte. Ju thoni me drejtë që janë zgjedhjet, po janë zgjedhjet, po ndonjëherë zgjedhjet mund të shërbejnë edhe si një farë temi shkëndije më shumë për të krijuar pasi çite dim që amerikanët sa ka konflikte arrestohen pas komandantit përgjithshëm, pra në një farë mënyrë
a mund ndikojnë zgjedhjet në Amerikë dhe rezultati i ngushtë atje, se rezultati është i ngushtë atje, sondazhet e vërtetojnë çdo ditë që është shumë i ngushtë. Sidomos në shtetet ku rezultati jo dhe aq vota popullore së kol, sa vota në shtetet. Pra Kamala Harris rrezikohet sërish nga një skenar ngjashëm me atë të Hillary Clinton në 2016. Po, që janë 3 fiton me 3-4 milion demokrat, fiton me 3-4 milion shkallë kombëtare, por ama e humbet shtetet. Kolegjet zgjedhore. Pra a mundet që ky Amerikë Shtetet Bashkuara të futet në një konflikt të tillë i cili do të mobilizonte opinionin publik amerikan? Futja në konflikt në këtë kontekst sokol nuk do të ishte me as me trupa toksore dhe as me përfshirje drejt për drejt në luftë. Por duhet kujtojmë që Amerika është furnizuesi kryesor i të gjithë sistemeve të mbrojtjes, sistemeve raketore dhe gjithë armatimit që ka sot Izraeli. Dhe në qoftë se Amerika do të ngadalsonte ritmin e armatosjes Izraelit, kjo do të ishte e mjaftueshme për ta parë se Amerika ka ose s'ka një kurs të ri në lojë. Ja, ta shikojmë, pas dhënësi i Departamentit të Shtetit, Matthew Miles, pritet dalin në konferencë për shqip, sigurisht në do të ndjekim, natyrisht do plasim edhe për dele tona, do plasim për situatën partinë demokratike, zotë që këmaj ka sa po kam rritur në sfutë, po ndërkohë, shkojmë e pamë e full screen për të parë ato që po ndodhë, këto janë pamjet që vinë nga qytete e Izraelit, aty ku shikoni pra që si pas burimeve iraniane, mbi 80% e raketave iraniane kanë mbritur në tokën e Izraelit, flitet 200, flitet 400, flitet për 8 vdekur dherë në këto momente, po një konflikt i cili po përshkallëzohet në ne do të ndjekë ma pasapi këtu në ABC News, edhe me breaking news, naturisht, por të flasim tani pak për raketat që janë mbi oborrin e Partisë Demokratike sot. Gjithë reagimet ndërkombëtare ishin tashpra, kryesuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aq të forta ishin sa detyruan dhe dy drejtues kryesorë të Partisë Demokratike, zotin Bardhi fillimisht, por dhe zotin Berisha më pas, të një farë mënyre të bënë një tërheqje taktike dhe ta quanin ndjekjen jo heroike, por simbolike. Dhe një nga personat që doqi karrigen e tij, një nga dy karriget që a i mbanë parlament, është zotë Agon Gjekmarka, nënkryetari Partisë Demokratike dhe nënkryetari Kuvendit. Zotë Gjekmarka, më bërëm faleminderit që jemi në sonë dhe knejsi. Si do në pas ka marrë mali të shihemi. Këtu je tjedi vëndin tënë dhe ke. Vëndin tënë të është bosh, nuk është e zënë akoma. Nuk e di shdojtë Partinë Demokratike, vëndin tënë të ke gjithmonë. Duhet të korrigjoj që nuk ka një situatë në Partinë Demokratike, që të ndosë që nga aty ka një situatë në Shqipëri, me demokracinë dhe me kushtetutën, me shtetin ligjorë, dhe kjo është situata me shqetësuse, nërsa pasaj pjesa tjetër është që është interpretimi. Pa tjetër, e vetë me një që mua më bëmë përshtypje, Agron, është nuk po i futim ati krasimit banal që këto gjukacit që ju i dhanë vullën zotit Berisha në atë shfaqen e famshme ku ju dolit me dy gishtat lumtur nga sala e gjukatës apelit, janë po një gjukatës që lanë në fushi, ata nuk ose ndëshkuan zotin Saliani, po lanë në fushi një mendim një shkallë më parë. Dhe mund mos jeni dakord, unë kam pasur dje një nga avokatët e zotit Saliani këtu, unë dje kam deklaruar publikisht që unë nuk vë do të munduar në zjarë se në Shqipëri ka procese gjyqësore të paimbesuara politikisht, sepse kam provuar dhe mikurizin tim. Por, nga ana tjetër, kultura demokratike na detyron të pranojmë këto mendime gjykate. Dhe mu mos jemi dakord, pra, le të themi, edhe unë e shikoj pse për shkakun zoti Joldashi, gazetari, u dënua dhe zotit Saljani nuk i konvertua gjithashtu në orë pune. Unë diçka ndodhi dhe ajo. Pra fakti që zotin Saljani u fut në burg, ndryshe nga 2 apo 3 dënuarit e tjerë, tregon që ndoshta dikush ka dashur vërtet ta shojë zotin Saljani në burg. Dhe këtu jam dakord me logjikën e influencës politike. Unë nuk kam prova, por jam dakord që mund të apërdoni së logjikë politike. Por fakti që mos të apranoni dhe të shkoni në djegje, ju e kuptoni që djegjen e rezikuar, jo ju, personi që i vuri flakën, në fakt. Këti jepni, t'jepni, t'i vini flakën një ndërtese që është shumë e vjetër, ndërtese e Parlamentit Shqipërisë, dhe brënda kishit kolegët tuaj. Ndoqë që me shumë vëmendje, si çdo herë tjetër arsyetimin tuaj, Sokol, bie dakord që në Shqipëri nuk ka patur dhe nuk ka proceset pandikuar nga politika në shumicën e tyre. Si që mund të them që në Shqipëri ka gjykatës të ndershëm, ka prokurorët të ndershëm. Këtë duhet e pranojmë atë vendim gjykatës, s'kemi që t'i bëjmë, mund t'a apelojmë, po jo t'dikim parlamentin. Vendimin e gjykatës, aji që e pësojnë e kurrizë, si një vendim për mua,
Unë nuk e di pse është dënuar Insaliani, sinqerisht nuk e di me gjithë përpjekjet që kanë bërë për ta kuptuar, në një kohë që janë vrarë njerëz në Shqipëri, as kanë bërë asnjë ditë burg, kanë vjedhur miliona euro së kolës kanë bërë asnjë ditë burg. Dhe ai jam 100% dakord me ty. Për një çështje interpretimi fjale, kallëzim publik i rrem që është sajuar, nuk është dëgjuar asnjëherë, ai ka pranuar vendimin, ai shkoi, nuk kërkoi mbrojtje. Do të flas për ju, zoti Saliani shkoi vetë, kurzua vetë. Reagimi politik i Partisë Demokratike është një reagim simbolik, nuk ka rrezikuar parlamentin, se do ishim ne të parët që do ndërhynim për të fikur zjarrin nëse parlamenti do të rrezikohej. Vetë realisht, ti e kam dashur të shoj një mesazh të çdo agron, kujdes se po i vini flakën kuvendit, sepse ajo ka patur shumë të zhë ndërtesë shumë e vjetër. Ato që merr flakën e herë. Nuk ka patur zotëri asnjë qëllim për të vënë flakën në parlament. Nuk tash e kishte, tash e rrezikoi, nuk tash e kishte. Ka qenë gjithçka spontane dhe e pa organizuar. Por që kishte zemrim në ajër dhe shqetësim njerëzor dhe politik të secili prej deputetëve, ti e di sa e llunshëm jam se njihemi shumë. Jam dakord, jam dakord që ka zemrat. Edhe Skënderi po edhe ti gjush tani kryetares kuvendit se ti ke bërë batuta për se e ke edhe kolege, e ke pasur dhe mikes në Spiro Pali, a thu se vërtet ishte mamica ti gjush kryetares kuvendit një zonjë, nuk më duket se shenjestra ishte zonja Spiro Pali për të goditur kokën e saj. Unë pashë, komo si dora e rojes, me dashje pa dashje. Mbi ato ishin gjera, nuk e di me qëfar letra, por ato që gjuajti Zoti Barë ishin në qoshet të salës praktikisht, dhe nuk ishte, pa ishte kishin shprejhe zemrimi, jo për dëmtuar asë një kolegë, sepse ne bashketojmë ato prej tre vitesh dhe jemi ka civil sa që... Sa të kontroluar e ka këtë gjëndjen kjo Zoti Bardhi, momente shumë i qetë, dhe kam vënë edhe herë tjera, momente ka një shpërthim, e kujtoj kur i bërtiste Flutur Açkës në komision parlamentar dikur, për shumë, nuk e di, ka ca shpërthime shumë të habitshme, shumë... I dashur Minxhozi, ju vërtet jeni një gazetar i njohur dhe cilësor, pavarësisht... Pikrisht jo, po ta them, sepse po konstatoj një gjem mjaft interesante, që në këtë i bërë dhe psikolog, në kote fërë, antropolog, nuk ka nevojë, ajo është në sy të gjithëve dhe këto shpërthimet, kjo natyra sjellja bipolare të paktën. Tu jemi për të folur, besoj, për një Bardhi serioze politike, për analizë politike, dokumente politike, nuk shkon kryetari grupit marr tani sende të gjyqit kryetari të vendit. Dhe për sjellje, le të themi, tani mund të them një fjalë të psikologjike. Të lutem, fal. Unë do t'i thoja gronit vetëm kaq. Po i drejtohem gron, kemi qenë koleg në këtë tavolinë. Na i preu krahët, të në thashë në fillim, kështu që na uli marshin. Me gjithë këtu jemi, një qytet. Ideja është këtu. E rëndësishme është me keni ruajtur vendin. Po, po. Është vend jote, ke kriju vetë. Kjo ka rrike nuk digjet. Jo, kjo ka rrike. Kjo ka rrike. Nuk e djek, ose mësa ka groni nuk e djek të ka rrike. Kjo është sigur, po. Dhe... Nuk kam djekur asë një ka rrike. Ja, ato e dojgjete, ato e hodhen. Nuk kam pruar një ka rrike, ato nuk kam djekur. Njërën e ka rrujt, ato... Ka dytë, njërën dojgjë, më të lartën e ka rrujt. Nuk e, se ky vend ka filluar pluralizmin politik në ditën 1, virtualisht, duke futur në burg kryetarin e opozitës. Jo një zyrtar të opozitës, jo një nga zëvendësit e tij, jo një aparatçik partie, po mendoj që ka qenë një gjë e gabuar dhe dënuar në optikën e tij. Gjithmonë kam patur një qendrim. Në momentin zoti Gjekmarka, në momentin që kryetari i opozitës u dënua me 4 vjet burg dhe jo në shtëpi, po në malet e Tepelenës, a i njeri ishte fitues politikisht Shqipëri, sa po kishte fitu një palëzjedi. Leta kujtojmë se ka vlerë. Mund të kishte marë turmat, i kishte qute parlamentin, mund të kishte djek gjithë kariget e parlamentit, dhe ishte kolajnat Shqipëri të atëhershme që ishte në gjëndin natyrore të shkaktojnë gjarët tila, se dhe populata ishte shumë e ndezur. Por, shkoj dhe bëri burgun, natyrisht e ka qytë burg politik, ju kujtoj që kur ka dalë në 97-ën, ka marë edhe pafajsin për dënimin, dhe njeriu që dënohet, nga një gjykatë e pavarur. E tha, gjykata ishte ajo që kishte parashikuar